Mi-am spus serios. Care nu știu, dar știi de ce? Nu te opri ce nu vorbești. Mi-am spus serios. Păsuri? Mi-am spus serios. Nu cam o fiară. I-am spus serios, mă persoană. Nu cam tâta mi familie, cam sugă, nu știu unde, nu ta linii persoană tu, dhe mă bulizoi, dhe mă fildoi, n-am 10 de indar, 500 de indi. E kam të rrimo një, 2, 3 herë, nuk e kam sharë këtë një parë. As një, as këta, as persoană. O, ka arrit i miti, fundi, kjo është fundi. Flitin se të rrë vetë ti. Kjo është fundi. As nuk do farë të në bivrali. Që ofte bivrali e shu, që të njapim mund si, o të shaj zonjeri këtu. Është fundi, këtë në? O, s'ka marru të të shaj një ndu. Se ti bërë njërë të tishole e grupë të njërë dhe në anësjarë. Jo. Un kam gjindur që tjetoj për jetën tim ashtu si shduhet dhe brada një shpje vibrare. Për jo të një të pi. Që shtjo? Sfer te ke duhet shaj të njerë? Njerë që se në buqetë, njerë që se në shurë, njerë që se në masë. Për jo. Dhe vibrare të? Dhe por gjohet në të. Por të e ke shuka të e kishe? Dhe s'kene me në zgërdi se ti bua shpirit si bua sërile, e ishko në mrapa ti. Shpun vjet njerë që përzijës, këtë këtë dhe që lëbohë së një vjetë atitë. Ja? A desh me lujtë me mu? A desh me lujtë? A desh me lujtë? Mu më kujtë. Pa kërësi po, mu më thujtë i mu. Po për, po në të dhish, mora kucën, mora kucën, hej mora erë, po ku më dhe rëpjë. Kuna me deshë është përë, në më kuj qëtë në kamë në rëzutën. Se ku se e shumë keqë, është shumë keqë. Dhe shpilit në më. A më ha, të të në. Dhe më si be, të me lërë në fusti. Më jam të u shkri të qesh, të marru. A dhe të rame e dhe të ullëm harë, dhe se konë në të qesh. Dhe të e më shërëzitetin. Bravo, se më i totë, më ke më i totë, më jo. Unë jam kodër hljojës, tuk kam fila si hlevut. Sepse aji beson që ti do të bësh diçka. Nuk ka interesant. Nuk ka interesant. Nuk ka interesant. Nuk ka interesant.